Do të vazhdojmë një bisedë në këtë moment e kam në lidhje të drejtë për drejtë avokatin Spartak Ngjela. Avokat Ngjela, përshëndetje. Faleminderit që jeni sërish në Euronews Albania. Për të komentuar disa nga ngjarjet kryesore të ditëve të fundit, sigurisht nuk do doja opinionin tuaj dhe për atë që tashmë konsiderohet se kryengjarja e zhvillimeve në arenën ndërkombëtare bëhet fjalë për konfliktin mes Izraelit dhe Hamasit. Gjithçka ka ndodhur ditën e shtunë pas një sulmi të grupit të Hamasit ndaj territorit të Izraelit. Numri i viktimave sa vjen edhe rritet, avokat nga të dyja palët. Ju si e lexoni? Çfarë po ndodh në rripin e Gazës? Gabuan ata arabët. I dhanë mundësi Izraelit ta mbylli këtë çështje. Duhet të kemi parasysh një gjë, se kjo luftë, sikur ta shikosh në një koncept teorik dhe praktik, është luftë e forcave të armatosura në mënyrë sporadike dhe terroriste me një shtet lufte. Ku e din ata që është Izraeli? Izraeli zonjë është shtet lufte. Sepse që ku ka lindur si shtet e deri tani, është vetëm në luftë dhe i ka fituar të gjitha luftët. Dhe mos harroni një gjë se si popull janë gjithë jetën në një persekucion. Pas atyre vinë shqiptarët, a dini. Kemi të njëjtin fat. Dhe ishte gjë interesante kur formua shteti ynë i parë, para tyre, ato metra katror që formoi dhe shteti tyre. Nuk janë koincidenca. Janë prirje historike. Okay. Tani vim te fakti. Do të marrim Gazën apo jo? As mos e diskuto. Le të dëgjojmë me Netanyahu, tha shumë sakt, nuk gënjejnë kurrë brejt. Nuk ka u lë doktrina. Ai tha, lufta është e gjatë, por ne do t'i marrim gjithë. Po. Avokat, thatë që unë i besoj se raporti i kësaj lufte është ajo me të cilin unë fillova bisedën.